rikthehet aktiviteti në portin detar të Vlorës pas më shtepër se 2 muajsh pezullim, që prej datës 12 mars, çdo gjë në këtë port ka qenë e pezulluar. Ai do të funksionojë vetëm në transportin e mallrave me linjat e tragetit Vlorë Brindisi Vlorë. Kjo vlen edhe si një zgjidhje për të gjitha ato firma të transportit, të cilat ato ngritën në një protestë disa ditë më parë, teksa hapja e portit detar të Vlorës më 18 maj ka qenë përsëri një kërkesë e firmave të transportit, por dhe agjencive të udhëtimit, të cilat ka ndërguar dhe më parë shkresë ministrive të linjës, ku kanë kërkuar apin e portit të dytë më të madhë në vend, në datën 18 maj. Kërkes kjo që tashmë është miratuar, dhe porti vlorës ka rinjë së sërish funksionimin e ti në transportin e malrave. Ka një së punën prej afro 2 muaj shpezuim që prej datës 12 mars dhe porti detari i vlorës. Ka që një kërkese më pashme e firmave të transportit, por dhe agjensive të udhëtimi që porti detari i vlorës të rifilon të aktivitetin më 18 maj. Kërkes kjo e cila është miratuar nga Ministrit e Linjës dhe ka rifiluar punën portit e tari vlorës në transportin e madrave të firmave të transportit në drejtim të brindisit të Italis. Prej së ënës janë njësur në drejtim të brindisit dy tragetet e kësaj linje, dërsa të martën si pas grafikut në autoritetet portuale në drejtim të Italis me madrat të firmave të transportit do të njësjet vetëm një traget, duke plotësuar kështu dhe aktivitetin në portin e tari të vlorës në të cilin betet ende i pezulluar, aktiviteti dhe transporti i kjutetarve dhe pasajerve në drejtim të brindisit e Italis. Porti Vlorës tashmë do të jeti gachëm për gjithë firma që transportoj madra, të cila deri më tani u të funksionoj nga porti Dursit. Të dy tragete që operojnë në këtë qytet, janë njësur të dy drejt brindisit ditën e ënë, njëri në orën 14 dhe tjetri në orën 22 të mërëmjes. teksa duke filluar nga kjo e marde në vijim, pritet të niset nga Vlora vetëm njëri prej tyre, në bas ditë më parë. Mos funksionimi këti porti bëri që shoferet e kamionve, por dhe përfajsues të firmave të transportit, të ngrije në një protest disi të veçant, që shoqëroj dhe mendezje në borive gjatë gjithë kohës. Kjo ka ndikuar që edhe Ministria të urdhëroj rifilimin e aktivitetit të portit, vetëm për transportin e malrave. Përsa i përket linjë së udhëtarve, ajo vazhdojnë endet jetë e ndetjet e pezuluar, deri në një oftim të dytë nga Ministrit e linjës. Puna në portin e vlorës duhet të kishtë e që prej datës 26 pril, me transportin e malrave mallrave, por Ministria e Shëndetit, por Ministria e Shëndetësisë me një urdhër të dytë bllokoi sërish aktivitetin në këtë port për mosplotësimin e kushteve kundrejt COVID-19-s, duke riapur portin e Vlorës të ënën e 18 majtë.